Edhe më mori e ky nipi për ta parë që i gjoja si mës marrë vesh qik më mirë nga ky. Po këtu është problemi ma, sepse ne po hedhim lek edhe lek s'po marim. Uleshtrydja si vjetë që edhe koha nuk na ka favorizuar. Edhe po del e shtremur, del me defekt. Nuk e favorojnë do të tregu me këtë prodhim. Po. Sepse shumë prodhimi dobët. Më dhenë cilësia dobët. Juve keni kohë që merreni me kultivimin e luleshtrydhës? Po 10 vjet që merrem me luleshtrydhë, janë ndër të parët, por me të po shikojmë, do ta mbyllim këtë biznes. Nuk ta pëkra njëri, nuk na pëkra as shteti mos ditë kretarë njëri të thotë ore ke 6 lymë luleshtrydhë je subvencionuar, ke marrë një lek për plasmasin, sepse ne vit për vit 3 vjet vetë plasmasi lart. 3 vjet unë 1-2 lymë luleshtrydhë do 2 milion lekë. Unë duhet 12 milion lekë në çdo 3 vjet, pa me llogarisish besimimi. Ligji i kompensimit. Asnjëherë s'vin na sqarojnë. Nuk ka shtet që të vit ta sqaroj. Nuk ka një agronom që se unë kam mbledhur edhe në botë, edhe vetë agronomi atje mba përgjegjësi për çdo gjë. Këtu nuk mba përgjegjësi njëri. As një asistent. Fare. S'kemi agronom të fushë. Ne s'kemi, ti vetë i tregon agronomin. Nuk e njoh këtë atë. Nuk e njoh këtë bim. Levajeru shikoj që bëti konsult vogël tu, si qëndron problemi i asistencës profesionale, njërë pastaj mund të flasim për tjera. Në sera, në luleshtrydhë janë gjithmonë problem lëkundit të temperaturave, e larta në të urte, pjasë e tyre dhe këto ndikojnë direkt tek fruti ku japin një çrregullim që në njërë ngatëron me hormonje që nuk janë probleme hormonale, janë probleme të çrregullimit të temperaturave. Një rast i tillë, Një rast i tillë. Do të thotë janë ndryshimet Ndryshimet të temperaturave lartë, poshtë lart. Po. Ka dhe prekje nga sëmundjet të ndryshme që janë prezent në çdo ser luleshtrydhe, siç botrikësi dhe hiri. Janë dy sëmundje që shoqërojnë bimën që nga momenti sa dhe lulja. Janë dy insektet, siç merimanga dhe morri. Po. Pra dy insektet dhe dy sëmundjet janë shoqëruese që nga momenti mbjellet derisa të dilet luleshtrydhe. Dhe pas që kujdesim. Do të thotë që nuk është falimentimi i prodhimit me këto raste sporadike do t'i quajmë, nëse mund ta afrosh prap frutin. Detyrojmë do ta hedhim poshtë atë frutin e dobët, nuk ta çojmë për treg. Po. Ta hedhim poshtë. Po kjo është shumë janë ton, janë. Llogaritën e një bimbi ja kanë dhënë 20 lule sot, 20 kokra, 5 ka të shtremra, do t'i hedhim. Po. Sepse nuk e konkurrojmë dot tregun. Nuk e ha edhe popli nuk s'ka që doa të shtremur, apo me hi, apo me butric, apo me shumë gjera. Të që fermerët ngrenë disa probleme, asistenca teknike, mungesa e specialistëve, specialisti, do të thotë specialisti që unë se njoftë, se specialisti studion të gjitha. Po. Gjaku ngritin problem, thotë, duhet vita ndikin agronom, se kështu kanë shtetet tjetër. Gjithë shtetet perëndimore, me gjithë Amerikën brenda, kanë shërbimin këshillimor shtetëror si privat, që quhet ligji për ekstension. Gjë që në Shqipëri nuk e kemi të ligj. Parlamentarët që vjen kanë zënë vendin aty, deputet duhet ta bëjnë këtë ligj bashkë me ministrin tonë. Bëjnë ligj ku çdo zonë, çdo fshat si mos kjo që është gjithë kjo farë sipërfaqe e luleshtrydhë, mos ketë një agronom. Ja me 100 hektar. Që të ndjekë. Që ta subvencionojë shteti, ta japi shteti rrogën. Ku të përplasen. Edhe nëse munja ai do ngret nga fundi të bëj gjë muati, nuk e gjen dot. Po me këtë ke mungesë agronom, nuk ka më agronom. Kam gjelë unë me nesër në një tjetër aty që kemë dalë në pension. Problemi është do jetë shërbimi këshillimor shtetëror dhe privat. Disa shtete kanë 50%, për shembull po marr Hollandën, e ka 50% shtetëror e 50% privat. Po marr Greqinë gati të shtetëror, po marr Italinë gati 80% shtetëror e 20% privat. E kështu me radhë tëra shtetet. E kanë një raport shteti me privat. Dhe e kanë ndarë zonat. Dhe me vërtet e drejton agronomi. Si që drejton e di agronomi sektorin e tij përkatëse ne ish kooperativës së ishte ndërmarrje bujqësore. Para drejtosh nga agronomi. Edhe kjo punë, do të hedhë ky ilaç, do të bërë kjo punë, do të bërë. Nuk ka ku ti din ku ka një orientat për ta ndjekur këtë. Ky është një kultivim modern që mund ne kemi arritur që krahasohet me Spanjën, me Francën. Ne kemi arritur që kemi marrë agronom në Greqia. Është me një kosto marramense. Sepse e paguajmë agronomin në Greqia, pa i vinë janë një muaj, janë 20 ditë. Ne duam agronomin ta marrë xhevaj ta çojë në Greqi ku është luleshtrydhja, ku është në Spanjë, në Tunizi ku është, ta çojë për specializim atje. Që
Shikoj që qa bëhet anë na jepi edhe një eksperiencë, ne s'kej mundësi të mbredhim botën. Po. E këto në bëhu. Na marit na qojnë një agronom atje, 2, 3, se të janë me 100 hektar. Për vitin që vjen, mos tem që 50% e këtyre do t'ikin, sepse kanë falimentuar që vitin e kaluar, me 4.000 lek arkën, do më dhe se e bje, 800 lek kile lule shtrysësh, i ka re me satare e vjetë. Kjo është bim që ka shpenzime maramencë. Ka zgjidhje. Në Shqipëri sot janë kualifikuar një ser agronomësh. Problemi është që mungon ligji ku jetë transparent pagesa. E gjaku thë që unë e marrë kënd e paguaj. Nësa këtu të nuk ekziston një gjë tillë që unë vetë në vend e të ketë pagesë, është e pamundur. Nuk ekziston. Ka mungon ligji, mungon transparenca, mungon rregulloret pas ligjit, që ndalin nga rregulloret nga Ministria e Bujqësisë. Dhe këto mungojnë tëra. Pa duhen të stabilizohen nga ana ligjore, pastaj nga ana e vendimet të Këshillit Ministra, vendimet e Ministrisë përkatëse, dhe me vërtet punët do të shkojnë siç ecin punët në Hollandë, ato që kanë mbaruar në Itali, në Francë. Dhe këto gjëra nuk është problem se nuk ka kesë sa dush. Puna është që nuk angazhohen këto puna. Kemi në njohës të mirë. Do të Nesti? Qa mendimi ke Nesti për këto sugjerime që bëhen? Sugjerimi për specialistë, po kemi specialistë nga vendi. Pra si që tha dhe zoti Ilajet, këtu të gjithë djemë të kësaj zone, pa të punuar në Greqi, morë teknologjinë, pra pru një pasuri kombëtare të cilën ato lek nga migracioni këta e punë eficiencë, për të rritur, për të shtuar të ardhur të miqenje. Mi për çfarë ka ndodhur? Djemë që punon andeja erdhe nga migracioni, ato lek që mlodh andeja erdhen dhe investuan në vendin e tyre. Pra, pru dhe një pasuri kombëtare për të përmirësuar jetën familjare, si edhe punësimin e pjesëtarëve të familjes dhe të pjesëtarëve të tjerë. Mi për çfarë ka ndodhur? Këtë teknologji në sistemin e parë nuk njihet ulestruja dhe agronomët e vjetër në përgjithësi nuk e dinë. Cilë zgjidhja? Ka 2 rrugë. E para, ne kemi në Universitetin e Lartë Shtetëror të Bujqësisë, ku përgatiten specialistë të gjithë kategorive. Do ishte mirë, mendime kemi, që atje për zonën tonë, që ka djem në kjo zona që vazhdojnë studimet. Janë 2 djem në fshati. Që vazhdojnë, ka 2-3 djem që vazhdojnë, ajere këta nga universiteti mund të vinë këtu, të bëjnë praktikën dhe të specializojnë në vende që ka përvojë ulestruide dhe të marrin përsipër përgjegjësinë. Zgjidhja do ishte, pra zgjidhe këta, punsohen ata, pra këtu është punësimi specialistëve që mos ikin jashtë, se ka vende pune. Sa vi për ulestruidën, po kështu ka dhe shumë bim të tjera, po kjo është më dominante në zonë. Dhe këta janë njerëz që mund të themi që janë heronj, sepse të gjitha kursimet dhe shpenzimet i kanë vënë eficiencë tyre. Ka ardhur momenti tash që kërkojnë ndihmë. Dhe ndihma është, ne flasim për shtetin, herë ka institucione, Ministria e Bujqësisë, drejtoritë e bujqësive, duhet me njerë të përmisojnë sistemi ligjor në eksistencën, në eksesionin, duke pregatitur njerëz dot. Ajre u vinë në ndihmë, u vinë atyre, u vinë këtyre njerëzve, i vinë prodhim shtetit. Are çka tjetër, që është më kryesorja, ka dhe zbutje sociale, sepse punsojnë njerëzit, vend punsojnë jashtë, punsojnë këtu. Are prodhimi, çfarë do gjetur? Kollaj fare. Në marrëdhëniet që kemi ne me tregtitë e lira, në marrëdhëniet e tregtisë lirë, me fqinjin dhe me vendet e tjera, are institucionet tona duhet i prezantojnë dhe prodhimi brenda parametrave që këta e bëjnë tash. Shim belaja më e madhe këtu në këtë zonën tonë, në Kafaran që kultivojmë uleshtyre, na ka gjetë edhe me median. Vit për vit neve në persekutojmë nga media, vinë ai thotë që uleshtyre Kafaran sepse paguhet nga Greku apo nga Spanja. Dhe thotë uleshtyre Kafaran është me hormon. Po nuk është me hormone se ne pa han fëmijët tan. Po e han vet. Nuk është e vërtet që prodhimi në Kafaran bëhet me hormon. Çaj hedh Greku, i hedhë me ne nga Greqia i marrin të gjitha. Greku nuk Se mos ka ju i shteti një laborator që të bëjë gjithë analizat e frutit, që kështu. Ai do kush abuzon me neve të ketë dënime sot. Pa vajtur në. Do kush abuzon me ne të ketë dënim. Ai vetë thotë në studio ka fare, pa çuar në laborator, fare në studio ka fare, thotë pse gjeti një të deformuar. Kjo deformuara është nga mos plenimi, sepse studio është naftoma. Nuk vin blet ata ashtu. Nuk plenohet, na luhatet temperaturës është ky deformim. Nuk është na hormoni. Tashti shtrohet problemi i propagandës bujqësore dhe disa mbledhjeve që thonë që Kafara në zonë dhe konkretisht ku jemi këtu, që përdoren stimulant pa kriter, përdoren medikamente, pesticide, plera, e para nuk është e vërtet. Pse? Argumentohet kështu. Këta janë njerëz të vapër, nuk kanë atë kapacitet që t'i blejnë me shumicë.
e para, e dyta, përpiqen duke prodhuar, duke na prodhimi konsumon familja dhe fëmijët e tyre. Dhe treta, këta me këtë asistencë që kanë marrë dhe me shkallë njojnë, nuk i njojnë aj sa njojnë të atjetë për përdorën këto stimulant kaq. Pra nuk është e vërtet, që këtu përdoren preparate dhe stimulant pa kriterë. Kush është e vërtet ajo? E vërtet ajo është që konkretisht e lule shtrydhet, të prodhimit e tjera është me i pasër dhe me bio. Pse është me i pasër dhe me bio? Neve, si që thamë dhe më lartë, përdori më pak preparate. Po ta krahason me vendet e tjera. Shumë nuk kam parë në Itali, në Greqi, mos them shumë vende tjera që përdorin një numër shumë të madh trajtime, që brenda në, ama ai përdor 15, 20, 25, 30 për ta prur prodhimin në ato parametrat që do dhe me ato mbetjet. Ku tek neve nuk është kjo mundësi. Tjetra, do ishte mirë që këtu hyn në roli i specialistit. Ai Ministria e Bujqësisë e jona ka një listë preparatesh që përdoren dhe merren ABE-ja. Ai specialisti me ato preparate dhe me këto që përdorin këta, po në Komiteti Evropian që marrin nga Greqia, të vi, të hiqet kjo, themi kjo njollë që propagandë e keqe, dhe këta njerëz atë punë që bëjnë e meritojnë, e kanë merituar dhe meritojnë, që prodhimi ynë është me bio dhe i mirë. E para është tregu. Çdo kush po luan me neve me anë të tregut. Çdo tregtar. E dyta, mungesa jonë është një specialist. Nga shteti do të faktë nga shteti do të ketë një specialist. Na këshilloj për çdo gjë, për çdo preparat. Për çdo problem që ne kemi. E treta, duhet të kemi një laborator, zotëri. Me pjesëmarrjen e një laboratori ne nuk njëllosemi me. Sepse çdo gjë që del dhe flitet, çohet në laborator dhe kontrollohet, asgjë nuk merret me bazë me fjalë.